Mimbrëma Demokrat, Mimbrëma Demokrat të 232 qëndres, Mimbrëma Doktor Berisha. Po ma shkas nga kronika e fundit, 4 milion euro janë paka shumë, për shajt makina janë sa 57.000 euro. Për të bler një makin nga kompania që është lidhur kontrata, e kushtojnë shumë pak t'i blesh, se sa ti marrësh me qera për 3 vjetë. Po ti kishin parat e tyre, këto parat do të shkoni shumë mirë t'i blini këto makina, në qovë se ju dueshin vërtet. Po jo, po i marri me qera për t'i shfridzuar vetëm 3 vjetë dhe për t'i aktyr pronari. 7 makina apo 4 milion euro, po ti pjesojnë për numrin e qytetarve që ka bashkia Tirani, bie gati 4.7 euro për banor. Po të kemi parasysh se sa argjon Shqipëria në nivel kombëtar për kërkimi shkencor, po e lidh tani me arsimin, me që shqiptarë po largojnë çdo ditë më tepër, Shqipëria argjon 3.6 euro për frym për kërkimi shkencor. Ndërkohë, vetëm bashkia Tirana harxhon ka vetëm 4.7 euro për një makinë me qira. Mendoni domethënë se sa shumë është vjerrja në këtë vend. Vetëm në 8 vitet e fundit, vetëm nga makinat dhe nga luksi, janë harxhuar rreth 200 milion euro. Domethënë praktikisht qeveria më e varfër e Ballkanit, qeveria më e varfër e Europës njëkohësisht, harxhon gati 200 milion euro në 8 vitet e fundit vetëm për luksi. Po këto 200 milion euro nuk janë vetëm të fundit, harxhohen mesatarisht çdo vit, vijnë rreth 1 miliard euro që shpërdorohen nëpër tendera të ndryshëm. Ku nga këto tenderat, në çdo 3 tendera vetëm një bëhet me, le të themi, bëhet me konkurë, me zgjedhje, kurse dy të tjerët bëhen pas zgjedhje apo le të themi me një përfitues të vetëm. Kto janë vjedhjet, kështu po vijnë çdo ditë shqiptarë, kështu po futet çdo ditë në xhepat e shqiptarëve, duke i vjedhur çdo ditë. Mendoni që këto 1 miliard euro sikur mos të vijeshin vërtet nëpër tendera, mendoni do kishim mundësi që çdo pensionist shqiptar të dyfishonin pensionin nga sot e nesër. Por që në fakt këta nuk u intereson, le të themi, as pensionistët, nuk u intereson as arsimi, që ju përmenda pak më parë që jemi konsiderohemi vendi fundit në Europë për sa i përket krimtarisë, sepse normalisht nuk harxojmë para për arsimin. Ku mendohet vetëm për vjedhje. Kështu që nëse vërtet do mendoj për këtë popull dhe nëse vërtet duhet që të largojmë, domethënë, këta hajdut, këta kriminela të buxhetit, mendoni se sa e pasur do jetë Shqipëria në të ardhmen. Me kaq po i kaloj fjalën doktori kryetari të Partisë Demokratike, doktor profesor Sali Berisha.